Përshëndetje, sot do të shikojmë temën mbledhja dhe zbritja e numrave treshifrorë. Gjatë kësaj ore mësimi, ju mblidhni dhe zbrisni numra treshifrorë, si dhe numra dhjetor me 1 dhe 2 shifra pas presjes. Konkretisht, le të shikojmë udhëtimin e një ciklisti gjatë 3 orëve. Në skem ju paraqiten distancat e rrugëve që ka përshkruar ciklisti. Në orën e parë ai ka përshkruar 34 e 20 e kilometrit. Në orën e dytë 44 e 90 e kilometrit. Dhe në orën e tretë 9 e 34 të qintat e kilometrit. Duke u mbështetur në këto të dhëna, ju do të gjeni. Së pari, sa përshkroi ciklisti në 2 orët e para të udhëtimit të tij? Cili është veprimi aritmetik që do të kryeni? Kontrollojmë së bashku. Atëherë, meqense në orën e parë përshkoi 34 e 20 e kilometrit dhe në orën e dytë 44 e 900 e kilometrit, në 2 orët e para ai përshkoi 34 e 20 e kilometrit plus 44 e 90 e kilometrit. Pra kemi për të mbledhur dy numra dhjetor. Si do të bëhet mbledhja e tyre? Për këtë, vendosni numra dhjetor njëri nën tjetrin. Por, duke pasur kujdes që shifrat e të njëjtit vend vlere të jenë njëra nën tjetrën. Ç'do të thotë kjo? Atëherë kemi 34 e 90 34 e 20 e kilometrit plus 44 e 90 e kilometrit. Shifra e të dhjetave 2 dhe shifra e të dhjetave 9 në numërorin, në mbledhorin e 2 i vendosim njëri nën tjetrin. 4 njëshe të mbledhorit të parë dhe 4 njëshe të mbledhorit të dytë, përsëri njëra nën tjetrën, po kështu dhe shifra e dhjetësheve. Ndërsa presja dhjetore vendoset nën presjen dhjetore. Për të mbledhur tani numrat dhjetor, është njësoj si kurse të mblidhni numrat natyror 322 plus 429. Do të kemi 2 plus 9, 11, 1 ndërmend, 4 plus 4, 8 dhe 1 që kemi ndërmend, 9, 3 plus 4, 7. Pra nëse mblidhni 34 e 20 plus 24 e 90, do të marrim shumën 79 e 1/10. Presje, presje, presje dhe kjo shuma do të vendosim presjen në drejtim me dy presjet dhjetore të dy mbledhorëve të tjerë. Pra në 2 orët e para, ciklisti përshkoi 79 e 1/10 kilometër. Sa kilometra ka përshkruar më shumë orën e dytë se sa orën e parë? Cili veprim aritmetik do të kryeni ju në këtë rast? Kontrollojmë përgjigjen tuaj së bashku, veprimin që ju keni kryer. Atëherë, në orën e dytë përshkoi 44 e 90 e kilometrit. Në orën e parë 34 e 20 e kilometrit. Për të gjetur sa kilometra përshkoi më shumë orën e dytë nga ora e parë, do të bëjmë ose do të gjejmë ndryshesën e numrit 44 e 90 me 34 e 20. Pra veprimi që do të krye do të jetë diferenca, ndryshesa e dy numrave dhjetor. Si do ta gjejmë këtë ndryshesë? Ashtu si kurse ke shuma e dy mbledhorëve dhe ke ndryshesa e numrave dhjetor, do të keni kujdes kur t'i vendosni njëri nën tjetrin. Do të thotë, 24 e 90-at minus 34 e 20-at, ti vendosim numrat në shtyll, njëri nën tjetrin, duke vendosur të 10-at, 90-at,
njëshet, nëntë njëshet, dhjetëshet, nëntë dhjetëshet, qinqet, nëntë qinqet, e me radhë. Presja dhjetore, nëntë presjen dhjetore. Pra, shifrat e pjesës së plotë do t'jenë të të njëjti trend njëra nën tjetrën, dhe shifrat e pjesës dhjetore, përsëri, shifrat e të njëjti trend, do të keni kujdes t'i vendosni njëra nën tjetrën. Në këtë rast, do të bëjmë ndryshesën si kur se t'i kishim numra pa presje, 429 minus 322. Duke bërë ndryshesën e këtyre të dyjave, 9 minus 2, 7, 4 minus 4, 0, 3 minus 4, 1. Presje, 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 ke ndryshesa, do të vendosim presjen drejti me dy presjet e tjera dhjetore. Në këtë rast, ndryshesa e dy numrave do tjetë 10 e 70 kilometer. Sa kilometra përshkoj a orën e dytë dhe të tretë së bashku? Një kërkes tjetër që ju mund t'a gjeni duke pasë parasysh të dhënat e ushtrimit. Për sëri, cili do tjetë veprimi aritmetik që do të kryenit? Kuptohet që do tjetë veprimi i mbledhjes. Cilat janë në mbledhorët? Në orën e dytë bëri 24 e 90 kilometri dhe në orën e tretë 9.34 të qintat e kilometrit. Shikojmë si do të mbledhim këto numra. 24 e 90, e cila ka një shifër pas presjes dhjetore që është 90, me 9.34 të qintat që ka dy shifra pas presjes dhjetore, 34 të qintat. I vendosim këto kolon, njëra nën tjetërën. Shkruaj mbledhorin e parë, 24 e 90. Plus, kujdes kur të shkruaj mbledhorin e dytë. 9 e 34 të qintat. 9 tregon njëshe. 3 tregon të dhjetat dhe 4 tregon të qintat. Rrjedhimisht, bëni kujdes kur të shkruani këtë mbledhor në mbledhorin e parë. Do me thënë, shifra 9 do tjetë poshtë shifrës së njësheve të mbledhorit të parë, pra poshtë 4 së dytë. Presja dhjetore, 9 presjen dhjetore, 3 të dhjetat, 9 të dhjetat dhe 4 të qintat. Në këtë rast, ju dini që numrit dhjetor, pas shifrës së fundit të pjesës dhjetore, të ndryshme nga 0, mund t'i shtojmë 0 pa prishur vlerën e numrit. Pra, për mbledhorin e parë, mund të mendojmë që kemi 0 të qintat. Kryejmë mbledhjen e numrit 4490 me 934, si kur t'i kemi ato pa presje, pra si kur të mbledhim numra natyror. E do të kemi 0 plus 4, 4, 9, plus 3, 12, 1, ndërmën që e mbajmë, 9 plus 4, 13, edhe 1, 14, dhe 4 dhe 1, ndërmën. Presje, presje, dhe ke shuma në të njëjtin drejtim, vendosim presjen dhjetore. Atere në 2 orët e dyta, ciklisti përshkoj rrugën 54 e 24 të qintat e kilometrit. Kujdes kur i mblodhëm në këtë rast, pra, të dhjetat, nën të dhjetat, të qintat, nën të qintat. Atje ku na mungon shifra e një rendi, tek numri dhjetor, mund të shtojmë 0 pas shifrës së fundit të ndryshme nga 0, pa prishur vlerën e numrit. Duke mbështetur po në të dhënat e ushtrimit që kemi, gjeni sa kilometra më pak përshkoj orën e tretë nga gjatësia rrugës në orën e dytë të ciklistit. Pra, orën e tretë ka bërë 9.34 të qintat e kilometrit, orën e dytë 24 e 90 e kilometrit. Sa kilometra përshkoj më pak? Cili është veprimi aritmetik që ju do të kryenit në këtë rast?
kontrollojmë veprimin tuaj së bashku, atëherë do të kemi 44 e 90 kilometrit minus 9 e 34 të qintat e kilometrit. Për të gjetur sa bën më pak orën e 3 nga ora 2, pra keni kryer veprimin e zbritjes. Në këtë rast do të zbresim dy numra dhjetor. 44 e 90 dhe 9 e 34 të qintat e kilometrit. Për të zbritur numra dhjetor, ashtu si kur se kryem edhe në shembullin e mësipëm, pra, do të kemi kujdes të të vendosim numrat njëri në tjetrin, duke ruajtur njëra në tjetrin shifrat e të njëjtit rend. Që do të thotë, posh 4 të njësheve të numrit të parë, do të kemi kujdes të vendosim 9 njëshe të numrit të dytë që do të zbresim. Posh 9 të dhjetave të numrit të parë, do të vendosim 3 të dhjetat e numrit të dytë. Dhe 4 të qintat. Tashi, për të kryer ju zbritjen, thamë që pas shifrës së fundit të pjesës dhjetore të ndryshme nga 0, shtojmë 0 dhe nuk e prishim vlerën e numrit. Pra, tek numri i parë, ke i zbritëshmi, shifra e të qintave e zëvëndësojmë me 0, është 0. Dhe do të zbresim kë? 4490 minus 934, pra do t'i kryem zbritjen si kur t'i kishim numra natyror. Duke keni 0 minus 4 do t'meni 10, 6, 8 minus 3, 5, e me radhë dhe do t'marim 3556. Tek ndryshesa do t'vendosni presjen dhjetore. Presje, nën to do t'vendosim dhe presjen. Rjedhimisht, ndryshesa e numrit 44 e 90 me numrin 9 e 34 të qintat do tjetë 35 e 56 të qintat e kilometrit. Kaq ka bërë më shumë ciklisti orën e 2 nga ora e 3. Për të gjetur sa kilometra ka përshkruar gjithsej në të 3 intervalet kohore, do të mblidhni tre vlerat numerike, 34 e 20 e kilometrit, plus 24 e 90 e kilometrit, plus 9 e 34 të qintat e kilometrit. I vendosni këto kolon, duke vendosur njëshet në njëshet, dhjetëshet në dhjetëshet, dhe ke pjesa dhjetore, të dhjetat në të dhjetat, të qintat në të qintat. Mund këtu mund të mendojmë që i kemi 0, dhe kryim mbledhjen. Dhe në fund do të marim shumën 88 e 24 të qintat kilometra, që është gjatësia e rrugës që ka përshkruar ciklisti. Duke u mbështetur të dhënave të ushtrimit të parë, kryem mbledhjen e numrave dhjetor, si dhe zbritjen e numrave dhjetor me 1 dhe 2 shifra pas presjes. Le të shikojmë dhe një shembull tjetër më poshtë. Shprehni me simbole matematike fjalitë. Nga numri 66 e 60 zbrisni shumën e numrave 4 e 50 me 32. Shkruani shprehjen përkatëse. E kontrollojmë së bashku shprehjen tuaj. Të thotë, nga numri 66 e 60, zbrisni, veprimi i zbritjes, shumën, e fusim në klapa sepse duhet kryer përpara shuma e dy numrave 4 e 50 dhe 30 e 20. Shpreha që ju keni shkruajtur, 66 e 60 minus, hapim klap, 4 e 50 plus 30 e 20. Kuptohet që do të kryeni përpara veprimin e mbledhjes brenda klapës, dhe të më pas veprimin e zbritjes. Dhe si rezultat, ju keni marë përfundimin 21 e 90.
Po kështu. Shpreha tjetër. Shumës së numrave. 30 e 4 të dhjetat. Me 20 e 2 të dhjetat, I zbritni ndryshesën e numrave. 10 e 4 të dhjetat me 8 e 2 të dhjetat. Cila është prej aritmetike që ju keni shkruajtur në këtë rast? E kontrollojmë atë së bashku. Do të përdorim klapat, sepse shumës së dy numrave do t'i zbresim shumën e dy numrave të tjera, ndryshesën e dy numrave të tjera. Atëherë kemi shumës së dy numrave të parë, 30 e 4 të dhjetat, plus 20 e 2 të dhjetat në klapa, I zbresim, veprimin e zbritjes, ndryshesën e dy numrave të tjerë, 10 e 4 të dhjetat minus 8 e 2 të dhjetat. Duke kryer përpara veprimet brenda klapës dhe më pas përfundimin, ju do të gjeni vlerën numerike të shprehjes 48 e 4 të dhjetat. Pra, gjatë kësaj ore mësimi, ju mblodhët me kujdes numra treshifrorë, si dhe I zbresim ato, numra dhjetor me një ose dy shifra pas presis. Gjatë këtyre veprimeve të mbledhjes dhe të zbritjes, keni kujdes vendosjen e numrave njëri në tjetrin, në mënyrë të tillë që shifrat e të njëjtit rend të jenë njëra në tjetrin dhe më pas kryeni veprimin e mbledhjes dhe të zbritjes. Merni vetë numra dhjetor me një ose me dy shifra pas presjes, gjeni shumën dhe ndryshesën e tyre. Punë të mbarë.